Nuk u vendos asnjë gjë, u vendos shtyrja e seancës, sepse prokuroria kishte paraqitur kërkesën e Ministrisë së Drejtësisë bazuar mbi kërkesën për ekstradim paraqitur nga prokurori i përgjithshëm i Federatës Ruse, më konkretisht nga zëvendës prokurori i përgjithshëm. Duke qenë se konventa evropiane për ekstradimin parashikon qartësisht që duhet të jetë ose Ministria e Drejtësisë ose një autoritet i përligjur për të paraqitur një kërkesë për ekstradim drejt një shteti ku i kërkohet, dorëzuesi që është Republika e Shqipërisë, duhet bëhet verifikimi nga ana e prokurorisë dhe Ministrisë së Drejtësisë, nëse prokurori i përgjithshëm ose më konkretisht zëvendës prokurori i përgjithshëm i Federatës Ruse është pikërisht autoriteti i cili ka të drejtë të kërkojë ekstradimin e një shteti drejt vendit të tij. Nga ana jonë paraqitni që gjitha provat që ekstradimi drejt një vendi totalitar që shkel të drejtat e njeriu, të një vendi i cili keq trajton të dënuarit dhe të paraburgosurit të tij nuk mund të kryhet. Kemi referuar në praktikat e fundit gjykatës lartë, kemi referuar në praktikat e fundit gjykatës evropiane drejt njerëzit, të cilët pengojnë ekstradimin ndaj vendeve ku të drejtat e njerëzit shkelen dhe ku të drejtat e njerëzit abuzohen nga ana autoriteteve publike. Për çfarë është i akuzuar? Ai akuzohet për një vepër penale të cilën ligji shqiptar nuk e parashikon. Nëse që është vepra penale pjesë marrja e titullit ajdut me ligj. Kjo është vepër penale. Pra, marrja e pozitës së hierarkisë së lartë në jetën kriminale. Një dispozitë të cilën Kodi Penal Shqiptar nuk e parashikon. Nga ana e prokurorisë është bërë një paralelizëm me nenin përkatës të cilin ka referuar Federata Ruse, me nenin 333 të Kodit Penal, por nuk ka asnjë element ngjashmërie me dyshtyrë dy dispozitave, argumentet të cilën neve i paraqitëm. Gjithashtu i paraqitëm edhe gjykatës edhe dispozita përkatëse të cilët janë identike me nenin 333 të Kodit Penal, të cilët parashikohen në Kodin Penal Rus dhe që është ndryshme nga dispozita për të cilën ai kërkon që të ekstradohet. Është i dëshuar për vrasje në Rusi? Jo, nuk ka asnjë akuzë për vrasje, nuk ka asnjë akuzë për vjedhje, nuk ka asnjë akuzë për trafikim të lëndëve narkotike, nuk ka asnjë akuzë për pastrim parash, ka vetëm një akuzë për marrjen cilësisë së pozitës së lartë në hierarkinë kriminale. Si një vepër penale. Ku është caktuar seanca e radhës? Seanca e radhës e keni përcaktuar në datën 7 në orën 12. Nëse gjykata e Shkodrës ndez dritën e jeshile për ekstradim, cila do të jenë hapat e mëtejshëm që do të bëhen? Atë çfarë parashikon ligji ankimin në gjykatën e apelit jurisdiksionit përgjithshëm Tiranë. Edhe diçka gjatë seancës së sot me pamë që gjykata e Shkodrës ishte rrethuar nga forca shumëta të policisë operacionale, ngjashëm me ato të kriminalëve të rrezikshëm. Ka patur sinjalizime ndjenjën tuaj? Nuk jam në dijen. Nuk kam në dijen e këtyre sinjalizimeve. Çështjet e sigurisë vlerësojnë vetë nga autoritetet përkatëse. Lis Batusen lidhje me ruajtjen edhe me konservimin e të burgosur. Cili do të jetë hapi rradhë, duke qenë se e konsideroni të rrezikshme ekstradimin drejt Rusisë, a mund të ndodhë siç ka ndodhur në rastin e përparme ku shtetasit rus kanë kërkuar ndoshta azil politik në Shqipëri? Po, dhe kjo për kërkesë është paraqitur nga ana jonë, sepse në bazën e vendimit të 2021 të Këshillit të Ministrave, Rusia nuk është konsideruar si një vend i tretë i sigurt. Prajsa nuk është një vend i tretë i sigurt kur ne nuk mund të dëbojmë drejt atyre vendeve, jo më të çojmë për ekstradim në ato vende. Pra një njeri i lirë nuk mund të jetë i sigurt në Rusi, jo me një njeri i cili privohet liria dhe do i nështrohet proceseve gjyqësore. Kokunov ka qenë subjekt edhe procedimeve përpara gjykatës evropiane drejt njeriu dhe ka fituar ato çështje. Posaçërisht për të tilla problematika të cilët ne po i ngrem, po i shqyrtojmë edhe po i kemi paraqitur para kësaj gjykate. Keni parashikuar një kërkesë zyrtare për azil? Po. Është paraqitur kërkesë zyrtare, është adresuar në autoritetin përkatës, nëpërmjet shërbimit postar. Është marrë konfirmimi që kjo kërkesë ka mbërritur. Normalisht ligji për azilin parashikon afatet konsiderueshme për shqyrtimin e tyre, por në përputhje me ligjin për marrëdhënie juridiksionale me jashtë, kjo është një pengesë thelbësore për vijimin e procesit të ekstradimit. E pranon Kukunov se ka qenë një drejtues i lartë në hierarkinë kriminale për cilën është njësoj sikur dikush prej nesh të pranoj që është baba gjyshi vitit të ri. E till dispozita është. Ne kemi dispozita konkrete penale të cilët diktojnë veprimet konkrete shoqërisht të rrezikshme për të cilën ne parashikojmë dënime. Marrja e cilësisë së personit mbi bazën e supozimeve, prezumimeve, pa identifikuar veprime shoqërisht të rrezikshme, nuk pranohen në legjislacionin jonë, nuk pranohen në doktrinën, nuk pranohen as nga jurisprudenca e gjykatave shqiptare. Faleminderit.